Jeni duke dëgjuar serinë audio programeve të Institutit Demokracisë për Zhvillim, D4D, i përkushtuar për përmirësimin e demokracisë dhe zhvillimit në Kosovë. Kuvendi, lëmshi që duhet gjetur fijen, shkruan Rasim Alia. Kuvendi i Republikës së Kosovës miraton ligje, rezoluta dhe akte tjera të përgjithshme. Ky është neni 65.1 në Kushtetutën e Kosovës, lidhur me kompetencat e kuvendit. Një pasqyrë shpejte punës së kuvendit të Kosovës na jep një raport të zymë. Legislatura e 6 e kuvendit të Republikës ka plot 52 ligje të paproceduara. Në mesin e këtyre ligjeve, edhe paketa e ligjeve të cilat janë pjesë e agjendës për reforma evropiane. Në terma të thjeshtzuar, qeveria procedon ligjet në kuvend, ky fundit sipas rregullorës procedon tutje, i miraton ose i kthen prapa. Kjo procedurë thjesht në përshkrimin paraprak duhet të jetë mision i pamundur për deputetët e kuvendit të Republikës. Anemia e punës së kuvendit nuk është sindrom vetëm i kësaj legislature. Një sëmundje e tillë kishte përcjell edhe legislaturën e 5 të kuvendit. Temat e mëdha. Politikën shtetërore në Kosovë dikton urgjenca. Dy legislaturat e fundit të kuvendit janë diktuar nga urgjenca. Demarkacioni dhe Mali i Zi ka qenë urgjenca e 3 viteve të fundit. Nga një improvizim që rezultoi me zgjidhjen e kësaj të fundit, urgjenca e radhës është Asociacioni i Bashkisë së Komunave me Shumicë Serbe. Pas kësaj, do rishfaqet urgjenca e radhës, ajo e gjykatës speciale. Pikrisht, gjendja urgjente e emergjente e politikës shtetërore dhe nevoja e subjekteve politike, që temat e tilla t'i vendosin si prioritete, kuvendi është bllokuar me muaj radhazi. Në lëmshin e madh të kundërshtimeve pozite-opozit për temat e mëdha, vendi ka mbetur pa ligje me rëndësi vitale për funksionimin normal të tij. Një grumbull ligjësh që vendosin infrastrukturën ligjore të një shteti demokratik kanë mbetur krejt në harres. Ligji për subjektet politike, reforma zgjedhore, reforma e administratës publike, reformimi sistemit të drejtësisë janë vetëm disa nga prioritetet që do duhej të ishin në krye të kësaj legislature, por që nuk janë. Prej blokadës në blokadë, nga improvizime në improvizim, kuvendi është shëndruar në një forum diskutimësh ku debatet për matjen e patriotizmit ndërmjet deputetve vazhdojnë të jenë temat më të nxehta të tyre, duke e shkrirë krejt dijen e përvojën prej ligjvënësish. Deputet sa për të qenë, jo rallë madje bukur shpesh, deputetet nuk kanë pasur idenë se çfarë po votojnë, madje për këtë janë deklaruar pas seancave në të cilat kanë votuar për diçka të cilën as nuk e kanë lexuar e as nuk kanë kërkuar ta lexojnë. Jo rallë shumë shpesh, kemi parë seanca ku nuk është siguruar kuorumi për mbajtjen e seancave të rregullta të kuvendit, duke e përçudnuar kuvendin e Republikës në më pak se 40 deputet të pranishëm në seancë. E kuptoj që është e vështirë për subjektet politike që të fillojnë fazën e demokratizimit të brendshëm. Kjo, shumicën e herave nënkupton ndarje të dhimbshme, shkëputje nga trashëgimia e tyre, si pasoj, dhe shkëputje me njerëzit që janë makineri e mbledhjes së votave. E të tillët duhet të jenë në listat zgjedhore, jo për cilësinë e tyre prej ligjvënësi, as për aftësinë e tyre për të analizuar, propozuar e marrë iniciativa ligjore, po për të vetëm cilësi që e kanë atë të mbledhjes së votave për partinë. Do ishte krejt në rregull kjo aftësi e tyre, po të kombinohej edhe me cilësitë më lartë të cilat nuk i kanë. Subjektet politike duhet të krijojnë një mekanizëm të brendshëm të tyre, të bazuar mbi kritere në përzgjedhjen e kandidatëve për deputet në lista zgjedhore. Qytetari duhet të shkojë drejt kutisë së votimit me idenë për zgjedhjes së një peshëshe cilësore, përfaqësuese e mbrojtjes së interesave të tij dhe pa histori të veprave penale. Një peshqe që qëllim në vetvete nuk e ka pagën dhe meditjen prej deputeti as votën e dhënë pa e ditur për çfarë ka votuar, as për mungesën e shndruar në trend gjatë seancave të parlamentit. Subjektet politike dhe deputetet e tyre kanë marrë përgjegjësi kushtetuese në raport me këtë. Uroj të heqin dorë nga trajtimi i vendit dhe kuvendit me sindromën e urgjencave. Ndryshe, do të mbesim në gjendjen e përhershme, të trajtimit si pacient në spitalin që nuk e dim a ekziston.
Ky grant është financuar nga projekti Promovimi Shoqëris Demokratike, i financuar nga zyra zvicrane për bashkëpunim dhe Ministria Punove të Jashtme e Danimarkës dhe menaxhuar nga Fondacioni Kosovar për Shoqëri Civile. Për audio, video dhe editoriale tjera, vizitoni web faqën ton www.d4dvizks.org. Ju falënderit që dëgjuat.